Kur është sezoni verës që vinë kurbeçarët, ajo është më kënaqësia e imja, do më thënë, që vinë njerëzit edhe me respektojnë me sa mos i kanë. Kënga më e bukur që është këtu në Kosovë, që kam marrë famën, do më thënë, që më njohin gjithë, me këngën e legjendarit Adem Jasharit. Kanë zemër të madhe, vallai po e them me shpirt. A të donë Prishtina këtu ku Shumë, jeti? shumë, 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 shumë. Unë ndje faktikisht një kënaqësi këtu në Prishtinë, kam 3 vite që jetoj. Edhe ndje një kënaqësi me popullin kosovar, do më thënë, me njerëzit janë shumë të dashur, janë shumë me kulturë. Kanë zemër të madhe, vallai po e them me shpirt. A të donë Prishtina këtu ku Shumë, jeti? shumë, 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 shumë. Prandaj jam këtu unë se më duan edhe vi këtu unë, se unë në çdo vend vete lëviz faktikisht, po këtu e kam bazën, këtu në Prishtinë e kam bazën. Edhe unë ndjej një kënaqësi, do më thënë, nga njerëzit këtu që bëj muzikë çdo ditë, ke sheshi këtu në Prishtinës. Po. Tregona pak cili është vendi yt i preferuar në Kosovë? A është saktësisht vetëm Prishtina apo edhe Jo, në ndonjë gjithë qytet ku vendet, shkoni? gjithë vendet, falenderoj edhe popullin e Prizrenit, edhe në Prizren ndjem shumë mirë atje. Prizren, Pej, Mitrovic, gjithande ku ka vende Kosova janë të mirëpritur për mua. Çdo vend që vete më respektojnë. Edhe unë ndjej një kënaqësi shumë, shumë, shumë. A ka pas ndonjëherë komplimente që ka ardhur njerëzit t'ju vizitojnë nga afër, ta shohin se kush është Besmiri, çka bën Besmiri? Po, shumë, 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 jo pak. Sidomos kur vinë kurbeçarët nga jashtë, kur është sezoni i verës që vinë kurbeçarët. Ajo është më kënaqësia e imja, do më thënë, që vinë njerëzit edhe me respektojnë me sa mos i kanë, edhe kënaqen me mua, do më thënë, kënga më e bukur që është këtu në Kosovë, që kam marrë famën, do më thënë, që më njohin gjithë, me këngën e legjendarit Adem Jasharit. A mundesh me na interpretu Po, pak? po, me kënaqësi të madhe. Kënaqësinë e që do dëgjojmë. A ka pasur ndonjëherë ndonjë pjesë ku nuk ju ke pëlqy ose të kanë ofendu apo diçka? Qa ke kalu në gjithë këto vite? Jo, ofendime jo. Po bëj 4 vjet, ky është i katëri që ri këtu. Ofendime jo, po nga do njerë, do më thënë, flas për bashkinë e falenderoj, më pajisin edhe me le, nga do njerë ka edhe ca probleme, po gjithsesi rregullohen. Më respektojnë prapë. Kjo është kënaqësi. Falenderoj bashkinë, falenderoj edhe shtetin kosovar, shumë respekt, shumë edukat. Po në E Shqipëri, respektojnë, do më thënë, unë dua të them këtë që artistin, do më thënë, që del në përsheshe më kështu, respektojeni. E respektojnë, e respektojnë. E respektojnë. Qysh ishte me qenë një mesazh jote për gjithë njerëzit që janë kalimtar të kësaj rruge edhe që të dëgjojnë ty? Do më thënë, është edhe një muaj shumë i mirë, Ramazani. Unë dua t'i uroj, do më thënë, agjërim të lehtë, edhe begati, mbarësi në familjet e tua, në familjet e tyre, mirësi, dashuri, harmoni në familje. Faleminderit shumë, Besmir. Faleminderit, respekte. Gjithashtu respekte, edhe juve. respekte, kënaqësi. Edhe 4-5 ditë. Edhe 4-5 ditë. Marrë dhe kom interesu. Se A e merr pensionin si krejt njerëz të tjerë? 120 Punës, apo punës, apo të lidhet edhe me Lidhet punën e punës. shtetit? Të 5 ditë nuk e marrë në. A e merr tash pensionin a ki me marrë me rritje apo? Besoj që po, do këtë që tash kam i rritë e me të 15-ën zgabusha. Me të 15-in. A mendon që 20% që e ka rrit për pensionistat e ka bo për shkak të zgjedhjeve që o ka buen tash? Ja, e, për shkak të zgjedhjeve, e, po, për shkak të zgjedhjeve gabim është. Gabi, a sa je i kënaqur me kryeministrin, me punën që është tu e bo sot? Jo, me ato jam i kënaqur, unë me të jam moti, Me ta je, mati a? Sa parti jam A vetë? mendon që ka me fitu? Kismet. Kismet. E një gjë, E nëse s'fiton? mas pak të dikun një, besoj diku dhe 65% dikun. 65%. Banakina 70% veç, po më bine 65% po. Do më thonë je me to dej sa të mundet për me punu A, e sa t'jem- kryeministri. Sa t'jem gjallë, e. A meriton dikush tjetër pos kryeministrit për me fitu? Valla, ja, s'po besoj. E partitë e mëhershme sa të kanë pëlqy punën që e kanë bo? Jo, hiç, valla. Hiç, a? As PDK-ja, as LDK-ja, se këta janë hajna gjithë. Hajna po mendon. Po, E Albini? Jo, dhe Albini ma i pastër se ky asnjë hiç. Do me thonë të ka pëlqy puna që e ka bo. Por, por të ma, ma i pastër se s'ki të hiç. Se këta e munu me korruptu këta tjerët, po s'ka mujtë kurrë hiç me korruptu. A menon që Albinit i duhet një krah me e pas, sikur Fatmir Lima që është me Ramushin, po ashtu edhe me kon edhe Albini me dikon tjetër? Nuk e dojnë ata me bu me kërkon hiç, ata veç kanë se vetëm. Vetë dojnë, do me thonë munën krejt me i mrri vetë. Krejt i mrri. Krejt i mrri vetë. Mu veç më mbrejnë një, që tash një ligj me bo, vetingun një bo, që e më intereson më shumë ti. Kon? Vetingun. Vetingun. E, që ato. A menon që ka me e bu? Edhe kismet. Kismet. Edhe aty ma në shpresë që ka me e bu. Ja, ato të në bo se je pa tjetër. E çfarë mendimi ki për djemë që po e lëshojnë vendin tonë? Vallahi, po, veç që kanë ma mirë, do ke ma mirë tjera shtete. A menon që kanë me u kthy edhe pse po shkojnë? Po ka që kthehen, po këto, ka që po kthehen nëpër katune, po qelin firmat lëve, po. pula, po i po e shoh në telefon tash. A ki menu me e qelë naj firmë, e pas naj firmë tone? S'ke me kanë, se ata, edhe dy, dy një kam në Gjermani dhe dy kam këtu, edhe këta po këqyrin me ikë. Fmita, dy i ki në Gjermani edhe dy. Ja, një kam në Gjermani me gjithë grue, një një ko një tre muj, tash po këqyrin me shku apet. Apet me shku? Po. A p'ju thu mos shkoni, rrini? Jo, s'p'ju tham hiç, Ma mirë atje, a? Ma mirë. E nëse të vjen mundësia me shku edhe ti, a shkon? Unë e kismet në fund shkurtit dhe kam vendos me shku. A do me shku veç vizit, apo? Jo, unë veç me vizit një dy muj a tre. Dy muj, ditë do me nej? Dy muj a tre. A je kon hala najherë? Jo, kurrë hiç. Hiç s'je kon? Që do me shku me kërku pak se të Gjermaninë. Me, me pa qysh është Gjermania? Po, reja, po më ka tek, po, hajde, po... Don mos me ja prish? Tash e një, dy, tre muj ditë. Sa je i knaqun me renë tonde? Tash e gjonë edhe një, dy, tre muj ditë e gjonë fëmin e dytë. Mashallah. Nipi më ka bo një një vjet e një muj. O, mashallah. Faleminderit. A ma shumë je gëzu kur je bo gjysh, a kur je bo prind? Ja, për gjysh, valla. Jam gëzu fort për që kam nipin e madh. Aha. E sa vjet nipi i madh që ky një vjet e gjys? Një vjet e një muj. Një vjet e një muj. E diçka. Po. Ma shumë diçka. Qa kishe pas qef me i thonë e, nipit tënd? A ki diçka me i thonë atij? Po ti po s'ka veç shnet. Shnet me pas. Shnet, shnet me konë dhe i shnu shumë mirë, po mashallah një herë. A po të merr malli për të kur po e sheh prej telefonit ose? Këtu është hala. Hala, hala e ki këtu? Orë dhe një 4-5 ditë para të tri, hala është veç ku të dojtë e vetë. Vëllai po mërzitë pa të. Je mësu tash me ta. Je mësu po ça me bo. Ça me bo. Po më fola me atë renë, pa që e kam nipë të mirë është. A sa je i kënaqur me renë tone? Fort vëlla. A e don si çikë? Po vëlla si çikën tane. Si çikën tone. A ta ka zavendësu venin e çikës? Që ku më ka blu telefonin, që? Telefonin ta ka ble? Që më ka prej Gjermanie. Prej Gjermanie, po të dojka tamon si prind, e po të respektojka tamon si prind. Edhe së hatën me që e kom lënë pak të mirë, se do harë, i ka raba me dhe hapullash. Do hapullash. Po bëjka shumë për ty. A bën qështu edhe për bashkëshorten tënde, për gruan tënde? Jo, me çfarë? Jo, ha? Nuk bën shumë asaj. Bashkëshorten s'e kam hiç. A, Ka dek që tri vjet. Ngushllime. Faleminderit. Ngushllime që tri vjet sa të vështirë po e ki. Po smujën e keqe ka pas në gji. Oh, edhe s'mujti me përballu. Valla një 7 muaj ka derë që është bollë në harqit me të nga mas mjeku bleje se po. Smuja është që është edhe mu më ka dek nona prej kanceri, kështu që kanceri është smundje e pashërueshme. I shpërthej këtu, këtu i shpërthej. E kur e morët vesh ju për smundje, a ke vetëm në fund? Jo, vallahi, na te mjeku që e kemi çu rregullisht, ata kishin pas ditë për s'ka deshin. Tani, një tri javë, ma unë një tri javë, një muj pa dek, e kishin pas kallzu për, unë s'e kom ditë, vallahi, Se ki ditë, nuk kanë dashtë me të mërzit, jo, sigurisht. A ki menu me e marrë naj gru tjetër, a din, veç me e pas me të bo hismet. Vallahi, po më thëjnë, ka herë do, për... Nuk ta zavendëson. Qikat, qikat nuk, nuk, nuk po e dojnë qikat atë djelë të belasë se apo mene, për. Është e vështirë pa... Ja, vështirë. Vështirë pa e pas dikon. Me marrë telefon, atë vështirë në shpi. Qa ashtu? Problem është. Problem. S'ka që bëhet rahat njeri me telefon. Qa ashtu, e vërtetë. Telefon këtu të Kosovës është problem shumë. Pse po thu? Hmm? Pse po thu që është problem me këto të Kosovës? Kam një motër që të 50, për mi 50 vjetë. Me e mbaraz me të. Po thu që s'ka qef, a? Çfarë? Ma mirë, apet, apet ma mirë vetë, se, se kërkush nuk ka me ta zëvendësu. Nisë është për një edhe pak nuk është bash, bash ta mëne. Po. Po më qakë ju atë heq. Po. Edhe qikën e ka pa martu një, a e ma më mja për me se të heq. S'do, normalisht, se s'ja zavendëson kërkush venin e nanës. Jo, jo, qashtë. Qashtë. Me ven është. Na ty të urojmë shnet i nderum, edhe paç fat edhe sukses. Faleminderit shumë për.